Valdrin Pietri mbyll problemet me drejtsinë shqiptare. Një vit pasi prokuroria e Tiranës nisi ndajtje hetimet për fshehje në formularin e dekriminalizimit të një dënimi në Itali 17 vite më parë. I përzgjedhur i socialistëve për kreun e Bashkisë së Shkodrës arriti fitoren si kandidat i vetëm në zgjedhjet vendore të 30 qershorit 2019. Por disa javë më pas nuk mori mandatin e kryebashkiakut dhe u përball me drejtsinë pa petkun e pushtetarit. Vetëm një muaj e gjysëm pas zgjedhjeve të 30 qershorit, Partia Demokratike u bë iniciatore për të zbuluar publikisht dënimin italian për Valdrin Pietrin. Pas kësaj, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i hoqi mandatin e fituar në Shkodër. 16 muaj më pas, Gjykata Penale e Tiranës pushon çështje ndaj Pietrit pas kërkesës së prokurorisë. Në këtë kërkesë, organi akuzës përmend se Gjykata e Firencës në janar të 2003-shit e ka dënuar Valdrin Pietrin fillimisht me 18 muaj burg dhe 1.000 euro gjop për mbajtje të lëndve narkotike. Më pas, kjo gjykat ka vendosur pezullimin e dënimit dhe ka specifikuar që ky vendim nuk duhet të përmendej apo të bëj publik në të ardhmen. Duket se është pikërish ky nën vizimi gjykatës së Firencës që e çliroi Valdrin Pietrin nga barra e mosdeklarimit të problemeve të dikurshme me drejtsinë italiane. Çështja e Pietrit u zvarrit në përdyert e gjykatës që nga 27 shtatori i këtij viti, kur nisi procesi ndaj tij. Gjyqtarja e përzgjedhur nga shorti dha dorëheqjen me argumentin se gjendej në situatën e konfliktit të interesit. Pastaj dosjen e mori gjyqtari Artan Gjermeni, i cili dha vendimin përfundimtar për pushim të çështjes ndaj të zgjedhurit si kryetar bashkie në Shkodër.